nuk ishte ndohur më par, por për të kujtuar e Migenin, është kujtuar edhe muzeu i Shkodrës në një ekspozit në ryshe nga herët e tjera. Drejtori i këti muzeu ka të reguar në lidhje me simbolikën e kësa ekspozite që hapet në Shkodrë. Ka për qëllim që jo vetëm me përkujtu si të ushë fenomene që historia më bardë në rëktimin e saj, por në momentin që ne flasim, muzeologia bashkohore i qaset më të e për socialitetit, dhe të të gjenjes e shëqnisë, dhe mundësisë që i krijon institucioni si muze të reflektojnë sjelljen e saj. Me vjen natyrshëm, jo vetëm për ditën në cilën ne kujtojmë, por vjen natyrshëm me veprën e tillë me fenomene që shoqëria shqiptare i, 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 kalon në një farë mënyre dhe në këtë çast që ne kemi përgatitur, jemi mundu që jo vetëm ta bëjmë në mënyrë tradicionale, me si nëpërmjet në, në, në grafik si si, si gjinia e artit tradicional, por duke futur edhe elemente të artit bashkohor, siç e shihni disa nga kasat janë të mbuluara me me elemente plastik plastik të përdorimit të, të zezat, të cilet kanë një qëllim vetvete, por një kërkese drejt për drejt gjatë këti aktiviteti ka ardhur nga mbesa e migjenit. Prengo se një dëshirë për të ndarë më shumë e ju, a do vi dita që migjeni Milosh Gjesh Nikola të bëhet qyteta nderi qytetit të shkodrës. Do t'i thoja bashkisë të shkodrës në radhën kër e nditen qytetarët e dejnë të ndershëm, a do t'kete dhe një vënd për migjenin? Ekspozita grafike e autorve Vladimir Mërtezaj dhe Pandimeles ka ardhur në shkodur në kuadrë të 105 vjetorit të lindje së migjenit.